Jo vetëm në Shqipëri ka numër të reduktuar nxënësish krahasuar me një vit më parë. Edhe Italia po vuan nga njëta sindrom, por për shkaqe të ndryshme. Në 7 rajonet italiane, shkollat pas Covid janë ristartuar. Mësimin distancës lënë më njanë. Nuk ka detyrim për të mbajtur maska dhe për të respektuar rregullat e distancës, por një fenomen i ri ka ngritur krye. Numri total i nxënësve që nisin vitin e ri shkollor është 7.286.151, 220.000 më pak në 2 vjet, shenjë se emergjenca e lindjeve po fillon të ndryshojë dhe fizionominë e shkollës me 3.000 klasa më pak. Shifra tregojnë se në cilin drejtim do të shkojë shkolla e të nesërmes është ajo e lindjeve të reja, e cila në vitin 2021 era 9.400.000 njësi. Sipas autoriteteve të arsimit, rritjet mesatare e çmimeve për libra dhe artikujt shkollor është 7%, një rritje lidhur me kostot e prodhimit për kompanitë e sektorit, të përcaktuara nga kostoja energjisë.